Ajo që dihet është që Rama dhe Basha nuk janë më në pozicionet e marrëveshjes së 18 majit, por që tani duket se atë e kanë lënë pas të dy. Dy kryerët e partive vijojnë për plasjet në parlament dhe jashtë tij. Ndërprerja e seancës për shkak se deputeti demokrat Flamur Noka nuk la sallën, u bë sërish shkak që kryetari Selis Blu, Lulzim Basha, të bëjë thirrje për të marrë në dorë fatin e kuvendit, ku sipas tij, ata që bashkëpunojnë me krimin kërkojnë të mbyllin gojën opozitës. Basha thirri këdo, median, shoqërinë civile dhe faktorin ndërkombëtar ta mbështesë opozitën në këtë aksion. Nuk ka e nuk mund të ketë kurrë një përsëritje të një parlamenti kukull në duart e krimit dhe mafias dhe kukullave të tij, të cilët kanë zaptuar ato karrike. Ne do të luftojmë dhe ne do të rikthejmë parlamentin qytetarëve me gjitha format dhe mënyrat që opozita kanë dispozicion dhe për këtë kërkojmë ndihmën dhe aleancën e çdo shqiptari të ndershëm. Por për kreun e qeverisë është opozita ajo që nuk po pranon të bëjë debat sepse sipas tij po bën të njëjtën gjë që bëri kur hyri në çadër dhe qëndroi atje me ditë të tëra. Sepse opozita sipas kryeministrit nuk ka një vizion. Është rihapur çadra, është rivën pllaka e gramafonit të para zgjedhjeve, është një opozit pa kokë, është një opozit pa vizion, është një opozit pa program, është një opozit pa skuadër, është një opozit pa përgjegjësi. Rama i bëri thirrje jo vetëm Partisë Demokratike, por dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, që ai e quajti motrën e vogël të dy palëve, ndoshta pse kjo parti tashmë drejtohet nga një femër. Ky parlament ka nisur të funksionojë dhe do vazhdojë të funksionojë do apo nuk do Partia Demokratike bashkë me motrën tonë të përbashkët DSI-n, do apo nuk do, cilido qoftë që ca për fajin e vet, ca për përgjegjësinë tonë, u mësua me parlamentin me i hane. Por kryeministri nuk e ka mohuar, përkundrazi e ka pranuar gjithë mollën e sherrit të debatit, se në përdhëm kushdo mund të nxjerrë diçka që i del nga shpirti, dhe ndoshta të njëjtë gjë ka bërë dhe ai kur ka thënë fjalën një rrjedhur për ish kryeministrin Berisha. Ju dini shumë mirë që edhe ju me njëra tjetrën, në vend caktuar kur dëgjoni çuditëra, mund t'i thoni atij zore mos ka rrjedhur gjë. Në seancën e kësaj të enjte pritej të zhvillohej dhe debati për reformën zgjedhore, një mbledhje dyditore e qeverisë thirrur për të mbajtur në Vlorë në datën 13 dhe 14 tetor, duke se ose shtyja agjendën e kryeministrit Rama me disa orë.